Jemi kthyer në studio, lexojmë tani titujt e gazetave dhe faqet e brendshme tyre nga kultura dhe arti. Nisim me panoramën. Artan Mineralli do financojmë të vonuarit tre filma nisin xhirimet. Këtë vit QKK-ja mbështet projekte të miratuara kohë më parë. Jazdi, Xhuvani dhe Koçi pritet të dalin në shesh xhirim prej fundit të Shkurtit e në vijim. Viti letrar 2012 është një shkrim nga Dhurata Sheri në faqet e brendshme të panoramës. Kalojmë tek suplementi ndryshe i gazetës Shqip. Sekreti si të bëjmë fëmijë me gjinin e dëshiruar. Nëse prindrit bëjnë dashuri disa ditë përpara ose disa ditë pas ovulacionit, shkëputje e vezës do të dalë në dritë një djalë, sepse spermatozoidet e kromozomeve Y do të jenë të parët që arrin në vezën në qeliz. Një shkrim ky interesant për gjithë ato çifte të reja pra që duan të bëjnë fëmijë dhe të zgjedhin paraprakisht mundësitë për të zgjedhur pra seksin e fëmijës. Miliarderët e para arsimuar janë një listë njerëzve që bën historinë pa pasur diploma nga universitetet më të njohura të planetit. Replika reagojnë ashpër arbëreshët e Italisë kundër deklaratave të parlamentit të parlamentarit të së djathtës të ekstremiste greke. Greqia me bashkëpunimin e qytetërimit evropian mohon paturpësisht ekzistencën historike të popullit arbëresh. Kalojmë në të tjera shkrime. Jemi me gazetën Shekulli, Olimpiada Ballkanike e shkollave në muajin maj vjen në Shqipëri. Shqipëria përgatitet të presë Olimpiadën e 20 Ballkanike për shkollat. Garimi do të bëhet në 5 lëndë. Konkurentët finalist do të jenë ata që kalojnë 3 fazat e Olimpiadës vendore. Testi në gjuhën angleze, Olimpiada çdo fazë 3 fitues. Kalojmë në një tjetër gazetë, është gazeta shqiptare, Noel Malcolm, incidenti i Ismail Qemalit me Aubrey Herbert në burgun e Vlorës. Letër këmbimi, miqësia e tij me Ismail Qemalin e Isa Boletinin, vizita të rreth e qark Shqipëris, për shkrimet, ndjesit dhe kontributi që pati për Shqipërin e mos varme vinë në një liber. Prezentohet sot në Muzeun Historik, Aubrey Herbert dhe Krijimi i Shqipëris sotme. Kalojmë në të tjera lajme, gasjell si tap Merokin nga qeveria, trazira në Azerbajxhan, arrest opozitarve, PS e mbështetim mos të përdoret për fushat. Jemi në fund me gazetën Tema, anemia si ta zbuloni dhe shëroni në mënyrë adekuate. Këto ishin shkrimet kryesore të faqeve të brendshme të gazetave dhe për ditën e sotme. Kthehemi në vend, ndërkohë do të flasim në këtë moment për ekonomi, për vendimin më të fundit të Bankës së Shqipërisë të Bordit Mbikëqyrës sa i për të ulur normën e interesit dhe të tjera problematika shqetësuese të ekonomisë. Jemi me zonjën Ermelinda Meksi, anëtare e Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Mirëmëngjes, mirëseerdhë zonja Meksi. Mirëmëngjes, mirëse u gjeta. Zonja Meksi, pyetja parë natyrshëm lind me atë se çfarë ka ndodhur gjatë kohëve të fundit, megjithse është thënë shumë që në fillim të këtij viti Këshilli i Ministrave ka vendosur ta rishikojë borxhin dhe një vendim i cili në fakt ka ardhur disi i papritur, sepse nuk kishim mësuar që në muajin e parë të një viti të kishim të tilla rishikime. Cili është mendimi juaj për këtë? Ju vetë me pyetje shprehni rezerva se si ka mundësi dhe është e vërtetë në fund të janarit të këtij viti, kemi një dokument të aprovuar nga qeveria që ka të bëjë me programin ekonomik e fiskal të periudhës 2013-2015, ku si shikojmë nëpërmjet këtij dokumenti tashmë të publikuar në faqen e Ministrisë Financave, shikojmë që janë korrigjuar rritja ekonomike për gjithë periudhën nga 2012 deri në 2015-ën. Dhe ajo që të bje në sy është fakti që rritja ekonomike për 2012-ën është rishikuar në drejtim të zvoglimit nga 4.3% që ishte konsideruar në 1.5%. Po kështu dhe për vitin 2013, flasim për këto dy periudha që janë pranë nesh, e cila ishte konsideruar 4% në bugjetin e vitit 2013 për para rreth një muaj pak, dhe si pas këtë dokumenti ullet në nivelin 3.1%. Sigurisht, ndikimi i rënjes ritmeve të rritjes do tjetë i me një hershëm në tregusin e borxhit publik, i cili dhe ky është korrigjuar në drejtim të rritjes. Për vitin 2012, ai është rreth 61.9%, por ajo që bie më shumë në sy është fakti që me gjithë se u parashikua për 2013-ën niveli i këti borgji të ishte në nivellet 62.6%, si pas ti dokumenti vetë në nivelin 63.8%, pra pa filluar viti. Këto rishikime të shpeshta të bugjetit, sigurisht
nuk janë pozitive në periudha kaq të shpeshta, sepse tregon që o niveli parashikueshmërisë ka qenë qysh në fillim I gabuar, ose qysh në fillim është tentuar që të rriten në mënyrë artificiale të ardhurat për të justifikuar shpenzimet dhe në informase nivelin shumë të lartë të borxhit publik. Jo vetëm kaq, por ne po humbim gjithmonë më shumë krahasueshmërinë midis asaj që realizohet me nivelet e parashikuara. Do të thosha këtu vetëm një shembull, askujt nuk ka vajtur në mendje të rikujtoj që programi Minimi të ardhurave për vitin 2009, që ishte 334 miliard lek, nuk është arritur as në vitin 2012, I cili si pas këtyre shifrave, mendohet që të ardhurat I realizojnë në nivelin e 320 miliard lek. Pra, kjo tregon dhe njëherë një rritje të realitetit të nivelit të ardhurave, I cili shpije në programim të shpenzimeve, gjoja si pas këti niveli, dhe kjo shpije në mënyrë të një pasnjëshme pastaj në rritjen e borxhit publik. Dhe shqetësimi për borxhin nuk është thjesht se u rrit borxhi, po me çfarë të ardhurash do t'i shërbejmë këti borxhi. Sepse shqetësimi I vazhdushëm është pikërisht ku do t'i marri ekonomia jonë parat për të shlyer interesat, por në vitin 2015 duhet kujtojmë, duhet shlyejmë maturohet eurobondi që pak po diskutohet, I vjen koha që ai të shlyhet I tëri, pra jo thjesht interesat, por duhet të shlyhet. Dhe kjo ka nevojë shumë mirë për të dhëna, për qartësi, se nga do vinë këto të dhëna, dhe pastaj sigurisht në këtë linjë është e natyrshme të diskutohet edhe për nivelin e borxhit, në cilat përmasa e mban ekonomia jonë pikrisht me synim që ajo t'i shërbejë shlyerjes së tij. Ndërkohë, zonja Meksi, së fundi Banka e Shqipërisë vendosi të ulë edhe mtej normën e interesit, ju jeni anëtare Këshillit Mbikqyrës të Bankës, çfarë pritet të sjell kjo dhe kanë sjell uljet e mtejshme, e mëparshme, kanë sjell efektet e pritshme në ekonomi? Tashmë të gjithë e dim që është e gjashta herë radhazi që Banka e Shqipërisë merr këtë mas për uljen e mëtejshme të normës bazë të interesit, e cila ka arritur në nivelin 3.75%, synimi I lehtësimit politikës monetare është që në përmjet saj të ullet çmimi paras, pra të ullet çmimi I kreditimit, pra interesat për kreditim. Nga na tjetër, në përmjet ulljes e normës bazë të interesit, efekti I me një hershëm, sigurisht në përmasat saktuara, ka qënë tek letrat me vlerë qeveris me antës e cilave, qeveria ble bono dhe obligacione, për të shërbyer borgjit huamarjes së brëndshme. Nëse do të shikojmë të një analizë se çfarë efekti ka patur kjo, do të thosha që ka patur efekt në drejtim të uljes kostos borgjit. Vitin e kaluar, si rjedhoj e tre uljeve të një pasnjëshme, por edhe dy të më pashmeve, kemi rreth 7 miliard lek uljen e kostos borgjit të qeverisë. Ndërsa përsa I përket ndikimit të saj në interesat e kredis, në interesat e kredis në lek, ka patur një ullje të lehtë, që ka sjell rritjen e kreditimit në lek, rreth 22 miliard, por ka patur një rënje të kreditimit në valut. Dhe ajo që është e rëndësishme, është që në përgjithësi, vitin e kaluar, është shqetësuese, ose do thosha është kritike niveli I kreditimit ekonomisë, I cili përsa I përket kredis, stokut kredis, pothuajse ka ngelur në nivelin e majit, pra ka ngelur I palëvizur, ndërsa kredia e re është në rënje. Pse shqetëson ky tregus? Sigurisht është shqetësues sepse nëpërmjet kreditimit mundësohet investimet në ekonomi dhe rrjedhimisht rritja ekonomike dhe po të vëshre edhe ajo pak kredi në përgjithësi nuk është për investime, ka rënje të kredisë për investime, sepse edhe interesat për kredi në lek nga 1 deri në 3 vjet e më shumë nuk janë ulur, megjithse ka patur një ulje të normës bazë të interesit, po ka një tendencë për rritjen e tyre. Pra është komplekse, do të thosha, edhe efekti I kësaj politike monetare tek kreditimi, sepse është në mënyrë indirekte. Ka faktorë të tjerë që ndikojnë tek kreditimi, ndoshta edhe më shumë se sa norma baze interesit, që në kushtet tona unë do t'i përkthenja si një pasiguri e biznesit në një ambient akoma me risk, si pas vet indekseve të besimit që janë llogaritur për biznesin, që tregojnë këtë, që nuk e motivojnë biznesin, jo vetëm biznesin, po dhe individin për të marrë kredi, dhe në përmjet shtë ka një shtrëngim nga e bankave për dhënjen e kredive, si rjedhoj e shtrëngim për standartet e dhënjes kredive, si rjedhoj e rritjes edhe kjo në përmasa shqetsuse e kredis me probleme, e cila si pas këti materiali,
që ju referova, përsa I përket kredis si të individve dhe të bizneseve, kjo rritet rreth 5 herë kundrejt vitit 2007, duke arritur nivelin e 22.7% kredia me probleme, ndërsa për biznesin, kjo rritet akoma më shumë, shkon në nivelin e 26% kredia me probleme. Këtu është problemi që duhet analizuar thellë. Këtu janë shqetësimet që nuk e motivojnë biznesin, por njëkohësisht dhe bankat, për të rritur shkallën e kredis dhe sridhoj, unë këtu e gjej edhe shpjegimin për këtë rënje të ritmeve të rritjes ekonomike. Sepse dhe njëherë pa e injektuar ekonomin me investime, është e pamundur nga do vi rritja. Po në fakt, zonja Meksi, me gjithë të ndërhyrje që bordi mbikëqyrës I Bankës së Shqipërisë ka bërë, e të paktën nga biznesi që gjithë kohës dhe ekspert ekonomisë është të thënë se biznesi nuk ka reaguar si duhet ndaj këtyre vendimeve dhe këtyre të themi ndihmave që Banka e Shqipërisë ka arë biznesit. Nuk janë marrë pra vendime të duhura në mënyrë që të ketë një lloj revitalizimi të ekonomisë. Mendoni se kësaj radhe biznesi do të reagojë pozitivisht? Biznesi pranon që ulja e normës interesit është pozitive, por nuk ka dhënë menjëherë impakt në ashtu siç do të donte biznesi tek interesat e kredis. Dhe unë e spjegova, tek interesat e kredis në lekë, se sigurisht kjo është një normë bazë interesit për monedhën vendase dhe efektin do ta japi në kredin në lekë. Në kredin në lekë, ajo ka dhënë një efekt shumë të lehtë, ka patur një rënje të lehtë, kryesisht për interesat e kredis nga 1 deri në 12 muaj, por nuk është reflektuar në kredin 1-3 vjet dhe 3 vjet më sipër, sepse duhet kemi të qartë që rritja e kërkesës për financim nga ana e qeverisë së borxhit brendshëm në informacion ka rritur interesat e letrave me vlerë dhe kredia kushtozohet ka si dyshime pikërisht interesat e letrave me vlerë të qeverisë. Dhe përsëri do të thosha që një uhamarrje e brendshme e pakontrolluar nuk ka gjasa që t'japi efektin e dëshëruar. Dhe duhet dim të gjithë që për vitin 2013, kjo uhamarrje është rritur shumë uhamarrje e brëndshme. Është rreth 27 miliard lek, nga të cilat 15 miliard do financohet nga bankat dhe 12 miliard është menduar të financohet nga publiku. Pyetja që bëhet është që kjo shkallë e financimit të mos të jetë kujdesshme, pra kërkesa për financim brëndshme nga ana e qeverisë, në mënyrë që mos të zvogloj atë pjesë të likuiditetit që nevojitet për kredi për të cilën biznesi ka shumë nevojë. Por biznesi nuk ka vetëm këto probleme. Biznesi ka ankesa lidhur me faktorë të tjerë që kanë të bëjnë me disbursimet ose rimbursimet e TVSH-s apo të investimeve, madje me gjoba të objekteve publike që ajo ka bërë dhe nuk janë marrë. Unë nga media kam lexuar për masat e mëdha të këtij detyrimit të qeverisë ndaj biznesit, i cili sigurisht nuk e vë atë në pozita komode, domethënë ai detyrohet që duke I patur të tjerët borxh, të shkoj të marrë borxh të banka me përqindje interesa që e rëndojnë akoma më shumë koston e të bërit biznes. Këto janë probleme vërtet. Duke përfshirë këtu edhe gjobat për cilat biznesi dhe sidomos zonat ndryshme të tretësisë janë aktuar. Një kosto plus, mos ta themi, abuziviteti I cili e rëndon akoma më shumë koston e të bërit biznes, që në kushtet kritike ku ka klon ekonomia jonë, këto gjëra duhet jenë shumë në vëmendje për të mos ta rënduar edhe më tej me tilla gjëra subjektive. Ndërkohë, debati vazhdon të jetë I madh, zonja Meksi, edhe në bashkimin vetë brenda bashkimit evropian, madje sot nis një samit shumë I rëndësishëm për çështën e buxhetit të 2014 deri në 2020. Ekziston një debat nëse duhet të synohet rritja duke rritur borxhin dhe njëkohësisht edhe investimet publike apo duhet të ndiqet një politikë diçka më konservatore duke ulur shpenzimet. Shqipëria cilën rrugë duhet të ndjek? Duhet të rrisim më tej borxhin dhe investimet apo duhet të tregohemi më të matur në këtë pjesë? Tashmë bashkimi evropian çdo muaj bën nga një samit, synimi I cilit është pikërisht si të përballoj problematikën e krizës në eurozonë. Dhe në këtë drejtim ka një debat tashmë të zgjatur të buxhetit të bashkimit evropian për periudhën 2013 deri në 2020-ën, sepse sigurisht ky vendim nuk merret në mënyrë unilaterale, por janë bërë përpjeket që ai të merret me konsensus. Dhe me konsensus, problemi nuk ka qenë I lehtë të shikohet se në këtë politikë e cila synon në mënyrë unanime nga të gjithë vendet e Bashkimit Evropian konsolidimin fiskal në mënyrë të veçantë të eurozonës, kjo nuk mund të arrihet pa bërë shtrëngime,
pa bërë shkurtime, por gjithmonë shkurtimet pa prekur ato politika të cilat nxisin rritjen, por edhe që nuk prekin nivelin e mirëqenies në vendet e Bashkimit Evropian. Ky ka qenë debati, pra shkurtime të cilat mund të realizohen vetëm në sektor ku nuk ndërpritet rritja dhe sigurisht me politikat që ka bërë Banka Qendrore Evropiane për të injektuar likuiditet në bankat e vendeve respektive që të bien sa më shumë tjetë e mundur bonot, spredi bonove për kërkesën për financim në këto vende, ka qenë edhe kjo një masë letësuse paralele në këtë drejtim. Sigurisht dhe Shqipëria nuk mund të dalë jashtë këtyre rrjedhave. Kërkesa që tashmë është në rend të ditës, kudo, në të gjitha vendet, për konsolidim fiskal, është edhe çështja që shtrohet për zgjidhje dhe për kujdes të madh edhe në Shqipëri. Dhe konsolidimi fiskal ka pikërisht parasysh faktin që deficiti buxhetor të jetë i kontroluar, i disiplinuar dhe akoma më shumë borxhi publik me atë synim që ju thash pak më përpara. Në mënyrë të tillë që ne të jemi në gjendje të shërbejmë me të ardhurat tona shlyerjes së borxhit, sepse unë nuk mund të mos vëre në mënyrë kritike vetëm buxhetin e vitit 2013, ku të ardhurat nga tatimet në buxhet janë rreth 326 miliardë, ndërsa shpenzimet, minus shpenzimet kapitale, janë 336 miliard. Pra, qysh tani, neve, vetëm për shpenzime korente, në duhet që të marim borxh. Dhe kjo është një shifër që duhet jetë objekt debati për të balafaquar, pra, shqetësimi nuk është borxhi vajti 60, vajti 61, problemi që ndronë edhe për të realizuar shpenzimet jetike të qeverisë, pra për shpenzime për paga, pensione, për interesa borxhi dhe për pagesë principali, neve do të na duhet të marrim borxh. Problemi nuk është që do marrim borxh. Problemi është që ky borxh bëhet gjithmonë më i shtrenjtë dhe bile vjen një moment që edhe këtë borxh nuk e gjen. Kjo është vija e kuqe, ajo pika kritike për të cilin ka kohë që flitet, unë personalisht kam vite që po flas, po shkruaj dhe po argumentoj se është shumë e kujdesshme marrja e borxhit, kur ky nuk siguron ato të ardhura, do me thënë borxh për investime, sidomos, në përmjet cilave ne të stimulojmë rritjen ekonomike. Vetë faktet e fundit të tregojnë që shumë parashikime kanë qënë, jo me këmë në tokë, kanë qënë shumë euforike në raport me pritshmërinë. E qartë. Mirë, zënja Meksi, ju falenderojmë shumë që ishte sot në studio me ne. Faleminderit juve. Mirë të dashur teleshikues, do të kemi një insert në mbyllje të kësaj bisede ekonomike me zonjën Ermelinda Meksi, anëtare bordit mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë në lidhje me atë se çfarë qëndrimi dhe reagimi ka pasur Bersh në lidhje me rritjen e borxhit. Shohim këtë insert dhe rikthehemi pas në studio për të folur për të tjera çështje. Presidenti i Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, pasi takim me kryeministrin Sali Berisha, ka paralajmëruar se niveli i lartë i borxhit mund të bëjë që vendi të mungojë hapësira fiskale, ndërkohë që ka kërkuar reforma të mëtejshme për të përmirësuar klimën e biznesit. Nga ana e tij, kryeministri Sali Berisha ka garantuar se situata me borxhin është plotësisht nën kontroll. Në mënyrë që të thithni sa më shumë investime, duan reforma të mëtejshme në fushën e administrimit të taksave, në fushën e pronësisë, si dhe në sistemin juridik. Në lidhje me nivelin e borxhit, kjo gjë vendoset nga autoritetet vendore, jo nga Bergji. Por çështja është se në një pikë të caktuar, vendit i mungon hapësira fiskale. Ky ishte edhe materiali, do të kalojmë tani në një tjetër temë. Kam mbritur në studion ton zoti Dashamir Shehi, kryetar i LZHK-s. Mirëmëngjes dhe mirë se vini zoti Shehi. Me që ndoqëm edhe këtë apel të fundit bërë nga presidenti i Bergjit, debati vazhdon tjetë i madhë këtu në Shqipëri, një pytje fillimisht për qështje në Bergjit. Ju, qëfar me ndoni, duhet kemi rritje në përmjet marjes Bergjit, apo duhet jemi më të rezervuar për balë situatet tjilë ekonomike? Ta se unë në gjykoj që duhet jemi më të rezervuar. Dhe më thënë në ministri debati që është Europian, jo Shqiptar, më thënë drejtë, Shqipëria nuk ka një peshë në këtë punë. Kësaj linjës, si thush, të konservatorizmit të Mergelit dhe kësaj më liberale që kërkojnë pjesa tjetër, dhe më thënë që finansohet ekonomia edhe në përmjet borxhit. Unë jam ke pjesa e vjetër, si më thënë klasike konservatore, Mergelit në kuptimit, jam me Mergelit, ku që nuk për hymë pun një, se që me ndonë një shqiptar i varë për kuptodhja. Po, dhe më thënë, pse? Unë gjykoj që shtetet duhet i sistemojnë, si familje duhet i sistemojnë
bugjetet e veta, parat e veta, dhe më thënë duhet të dim, sa kemi marrë borë, sa të paguajme, kur t'i vitit e për t'i larë parat, dryshe të përfundojme. Cilat do t'in kushtet që do i përfundojme? Si Greqia, mi për Greqina, mirë keqe paguajnë. E kanë vete, kanë brënda? E kanë vete, nështë Greqia, gjysë më Europës, nuk e di që këto greket janë ca horra balkanikë, si puna jonë. Të t'i mendojnë që janë ato të Aristotelit, të Platonit, të Aristofanit, të Eskilit, edhe në i farë mënyre, se dhe ato Ministrë e Finansëve të Europës, kam për gjimnazë dhe ato klasike dhe... E qartë, ka një tjetër ndihmë që një transformën e. Ne s'ka përna e dhe njëri, kjo tjetër e sigur që s'ka përna e dhe njëri, kjo që ne duhet mendojmë që mosa fushim. Zotë Shehi, të ndalim të kushata elektorale, jemi shumë muaj të themi para zgjedhjeve për të nisur edhe fushatën elektorale, por në fakt kjo fushatë ka nisur, ka filluar, duket se ekonomia do tjetë krye fjale e saj, po ju si shikoni forcat politike në këtë garë për 23 qëshorin? Me gjithë, në të e një fjallë buë që ekonomia do t'jetë kërë fjallë, unë kam frukje së shfara kërë fjallë ekonomia. Duhet jetë. Deri tani të pak të në kështu të do. Duhet jetë, duhet t'ishtë, unë kam frukje zë t'jetë, se në fakt normalja kjo do t'jetë. Të debatojmë, ku të shkoj Shqipëria, sa do rritet, a ka mundësi të rritet, shfarë gjërë është ka lënë pas. Të të patë, por që unë kam frukje do të përfundem kë fushata klasike shqiptare, shaje vështyjnë njëri tjetërin dhe për këto gjërat që janë normalisht temat e rëndësishme që duhet dëgjonde popullu shqiptarë, ekonomie, zhvillim, to kam frikë që shumë pak hapsirë dhe të njëri për këtë punë. Unë jam prej atyre që gjithni kam thënë e vazhdoj të themë që Shqipëria ka nevoj për të bëjë vetëm një muaj fushatë, sepse është një vend i varfër, i vogël, gjëra për debatu ka relativisht pak. Në fakt, ne bëjmë pushat me njërë permanente, konsumojmë kohën tonë, jo vetëm kohën, po konsumojmë paratë, ideta, konsumojmë dhe administratën, në i farë mënyrë, sepse kur vinë zgjedhjet, një pjesë e mirë administratën nuk punën më, tërhiqet, trembet, do vinë nesër tjetëri, do fitojnë këto, kianë, më mund fitojnë tjerët. Edhe shofë me dhimi këtë punë që kjo punë ka fillu që të shi, edhe këto 6 muaj i konsideroj, unë i konsideroj relativisht humbur. Sigurisht që do argjojnë sa bara për efekt fushatë dhe dhe bëjnë sa rrugët tretuare, por unë e që punë të humbur në kuptimin që kjo tensionim, dhe me thonë, kjo vend bështërsi policinë, për të rritë rendin, edhe prandaj ndodhë që për të shqipë një ju që rritët ka një eskalation, kriminaliteti, se ato horët e hajdutët, ato ndjenë me hundë, që shteti sështë fortë, shteti ka punë tjera, ka zgjedhje. Kështë ndodhë për gjithësish në kohë zgjedhjesh? Ndërkohë, ndodhë vetëm Shqipërisë, në vërbëndë tjera në ndodhë. Për koalicionet politike, për formacionet politike, për mundësin e krijimit të një polit të tretë, ju në fakt tentuat në 2009 të krijonit një polit të tretë? Kam dëntu dhe keq mbje me thënë ndoshta, edhe kam dështu, po sigurisht në politikë, qëfar të lojë gjëgjë hullet, ka një këthim brapa, e letë diqka, me thënë drejtë, dhe nuk jam pishman për ato që jam bërë. Mona gjykoj që me këtë liqë që kam bërë, që është një liqë shumë i keqë, ma i keqë që ka pas në njërë Shqipëria. Sistemi elektoral? Sistemi. Kondë të zjedor, mënyra? Kondë të zjedor, është realisht shumë i keqë, dhe është unë po i vedhe atë mbjemëri, më i keqë që më cilin ka vëtu në jërë Shqipëria, është i ka bërë koalicionët e detyrushme. Në thënë këtu, hapsirë për alternativa nuk ka. Nuk ka, sigurisht që ofse ke mundësit mdhaja edhe mund të i bësh, por qytetarët ndoshtë se dinë, se më brënda këti sistemit me zona, me 12 kolegjet mlaje elektorale, për i qëjmë prefekturët, praktikisht është rritë barajë elektorale. Dyshemeja, ta themi Shqipe, është ngritur, po të ponderojmë, është ngritur është bërë 8%. Po t'i këthejmë, t'i mesatarizojmë dhe gjitha, është bërë 8%. Që që ajo që është shkrujtë ati në kushtetut me 2.5, hyrë dhe bëjsh deputat, tashma më këti është një gënjeshtre madhe. Këtu një parti që të hyrë në zjedhë, do të bëjë sapi, kap 8%, mësë i kap 8%.
LZHK-ja çfarë do të bëjë zoti Shehi? LZHK-ja këtë po mendoj edhe unë, se çfarë do bëjmë, këtë se mora në këti sistemi jemi, dhe më thënë, u bënë shumë vite që përplasme me të dyja palet, më thënë drejtë. E kemi bërë ndeshmëri që këtë punë, dhe nuk kemi asë pak pishman të thasë, sepse çdo histori politike le një gjurë mbrapa. Po këtë rallë, po më domit, bëjmë edhe ne oportunistë. Po bëhemi pragmatist, quajeni si dush, ka shumë emra. Pragmatist në bashkëpunim me cilën forcë? Kuptosh, se ne jemi një qendra e djathtë. Mm-hmm. Unë jam 55 vjeç i mbushur, por ajo 2 muaj. Të socialist në këtë moshë. Demokratike apo me FRD? Nuk kam çfarë të bëjmë socialist në këtë moshë. Aq më tepër që unë jam një prej këtyre që jam që kam themelu PD-n edhe. Edhe në këtë qytet mirë keq përfaqësoj një lloj kategorie të caktuar, një lloj historie politike, se ta themi shqip një lloj surrati që nosha ka tepruar akoma i pastër. Në kët me kë shqiptarët vetëm më afër zoti Shehi me FRD-n apo me Partinë Demokratike? Unë shoh me qendrën e djathtë me Partinë Demokratike. Kjo FRD-ja që thonë ju do ta shoh më herë. Ç'bën? Ç'është zonja të bëj? Ç'njerëz ka? Kush janë? I keni nisur diskutimet me kryeministrin Berishën për këtë koalicion apo ende nuk keni? Nuk. Për që unë jam i personaj shkaj fobik që nuk kam nevoj që me thonë me bë biseda, më qefta së... Ne Berisha dhe unë, së ta themi në i farme një në bashkë, me gjithë hujgjet që kemi edhe defektet të bashkarishtë, këptohet? Por unë që koj që... Për këtë ligjë që kam bërë, po të kishim një ligjë tjetër, sigurisht që do të hyshë, si borat, si që kam bërë 16 vjetë më rallë. Me qartë. Këto kam bërë një lidhë dhe këtë nuk është e kam bërë në qefë, se kjo djetë që e kam bërë Zotin Berisha dhe Zotin Ram. Pra ju thoni që këtë një penalizon një pojtë të tretë në politikë? Absolutisht. Dhe e kam bërë Zotin Berisha dhe Zotin Ram, dhe e kam bërë që të mos jetë edhe Zotin Shehi e ca Zotin një tjerë, kupto dhe ishte. Kjo është, kush nuk e kupto këtë punë, më thënë mërët këtë me politikë, se të thashë, unë në basë shumë videve të thashë që i kam tentu të hapë një rrugë të tretë, si të qëjmë të mesë. Një në kuptimin asajtë, se edhe kjo është i lojë banaliteti poli 3, poli 4, politika është bipolare. Dhe me thonë, ka një kratë majtë, ka një kratë djetë. Po politika nuk është bipartijake. Këtu do fillojmë të dalojmë konceptë. Nuk është bipartijake, këto, Zoti Berisha dhe Zoti Rama, e kam bërë politiket bipartijake. Dhe me thonë që, po shqepe mo, do t'jesh me këtë tjetëri. Të shqipë për mu, në pozicionin që kam, në historinë politike që kam, në originën politike që kam, kam vetë vetëm një alternativë. Po t'kishme i liqë tjetër, më demokratik, më europian, do t'i hyja edhe njëherë, si që thë popullit, detin në këmpë, pasajt, si dje ku detin. Por që jo, edhe të tjerët, këtyre tjerëve që i thoni jo poli, unë jo... Jo, për pjekjet po bëhet për krimin e një poli të tretë, dhe dje ka patur i takime zotit Meta dhe zotit Dule. Unë jo uroj pun të mbarë edhe quaj një gjë pozitive, në qovë se do të thyet kylloj bipartitizmi, ja, të thashë. Por dhe kujdes, se ka një gjë. E përmledhem, zotë Shehi, si jemi në limitit të kohës. Po, që ta përmledhem, po, se t'i shpikëm dhe sa gjëra shqiptarëve. E qartë, për shumë shkurt t'i luta. Tha që politika është bipolare, do të merrem me të malë me djathë. Kështu pole për akrobacina, që pujën një parti që është e majta, që ka qenë dhe me Enver Hoxhën, edhe një tjetër që është edhe me Ahmet Zogu, dhe me kësi gjëtë, që Shqipëria është lodhë, është nga të rrume këto punë. Edhe në themë që do kjartësu situatë. Kush është majtës, kush është djathës. Këto janë polet, ideologjit, historit, politike. Po që këtu politikën e konsiderojmë që si muhabet tavolinës, që pëtë fusim aksionet ne, këto të këtë palatë, marim 2%, dalim 4% këtë, kjo nuk është ma politikë. Kjo është histori bëtakqishë. Nga këto Shqipëria ka pasë sa të dushë. Do këtë prava. Kjo jemi komë. Po unë nuk e vlerësojnë, nuk e quj politikët po. Ju falenderojmë shumë zotë Shehi që ishit sot në studio me ne. Faleminderit dhe ju të dashur televizionistë që na keni ndjekur, kemi mbërritur në fund emisionin ZI për ditën e sotme. Ju urojmë një ditë të mbarë, bashkë jemi nesër. Mirupafshim.